Ndeshja Tirana-Vllaznia u 19 ka qenë ndër më të bukurat e këtij sezoni futbollistik. Ta kemi luajtur dje në kryet qytet dhe përfundoi në barazim me rezultatin 3-3. 3-0 pjesa e parë për Tiranën dhe 3 golet e tjerë në pjesën e dytë me autor Antonio Delen e Vllaznisë që mbyll gjithë ndeshjen në barazim me 3-3. Pikrisht me autorin e 3 golave, shkodanin Antonio Delaj pas ndeshjes. Antonio, një ditë e veçantë për ju, pa tjetër kjo e sfidës Tirana-Vllaznia. Pa tjetër, një sfidë shumë e vështirë për ekipin ton. Pavarësisht barazimit, ne merituam fitoren. Kjo treplet për mu ka të bëjë shumë, është një emocion i veçantë dhe do mbetet shumë në kujtimin e mia. Kur ndeshja shkoi 3-0 për Tiranën, padyshim që patet edhe emocione, por pse jo edhe presion psikologjik. Si arritet ta përmbysni rezultatin? Pasi ndeshja mbaroi, profesor Vjerencin Sinani na mbledhi te dhoma, na motivoi dhe besoi që mbaroi pjesa e parë. Po, po. Dhe besoi që kena bërë mirë. Dhe na motivoi më shumë për barazimin. E veçanta e kësaj ndeshje ishte se në portën e Tiranës ishte një shkodran si Thomas Kiri, pikërisht që ka qenë pjesë e skuadrës tuaj, por këtë sezon luan me Tiranën. Po. Të tre golat ju shënuat në portën e Kirit. Po, po, në portën e Kirit. Patet ndonjë bisedë shoqërore me të miqësore pas ndeshjes? Me Kirin një fëmijë edhe jashtë fusha dhe patëm një bisedë jashtë fusha. Si erdhën golat? Ti marrë me radhë goli i parë. Si u shënua me? Këtë radhë kam luajtur Sulmues Çendrë. Dhe me topa gjatë janë shënuar të treja golët. I kënaqur për golët e shënuar si edhe për atë që çfarë dhatë në fushën e lojës? Pa tjetër që po. Në ekipi unë kishtë edhe raste tjere dhe besoj që meritoshim të fitonin. Si e priti skuadra, stafi, teknike, suksesin të uje, pra golët të uje? Dhe të them drejten nuk habitin, sepse të kthesh një rezultat 3-0 shumë e vështirë dhe me komplementuan sa po mbarojnë ndesha. Ju jeni autori 11 golave në këtë kampionate me shifrat barabarta me pjeshken. Çka duket se ka dhe një luftë, një konkurencë për kryfuzën e artë brenda skuadrës, apo jo? Pjeshka dhe Delaj. E vërtet, por besoj që është një luftë vllazërore, mua e pjeshken jemi shok dhe besoj të fitoj më i mirë këtë luftë. Ju shënuat Tiranës 3 gola në këtë ndeshje të kampionatit, por mos harrojmë që vitin e kaluar i keni shënuar Tiranës në finalin e Kupës së Shqipërisë Tirana-Vllaznia me një super gol që i dha fitoren e Kupës së Shqipërisë Vllaznisë u 19. Po, e vërtet, ai gol do mbetet shumë thellë në memorien time dhe besoj që është gol i më rëndësishëm që kam shënuar deri tani. Si mendoni se skuadra juaj që drejtohet nga tekniku Sinani do të jetë fituese e titullit këtë sezon? Besoj që shumë shpejt do rikthehemi te vendi i parë, aty ku ne e meritojmë dhe do bijmë kupën Shkodër. Ndërkohë për të ardhmen tuaj, cilët janë synimet e Antonio Delaj? Për mendimin tim, të luash në qytetin ku ke lindur është një emocion shumë i veçantë dhe do isha shumë krenar të bëja këtë gjë. Në fakt, kolegët tuaj të moshës tuaj kanë zgjedhur që të lëvizin nga Shkodra dhe luajnë me disa skuadra të tjera, por me Antonio Delen apo dhe me disa kolegët e tjerë të skuadrës tuaj duket se do të jetë ndryshe këtë sezon. Ku sipas informacionit drejtuesit e klubit Vllaznia po komunikojnë me ju për të realizuar kontratat apo jo? Po, po, shumë e vërtet. Për mendimin tim është më mirë të luash në qytetin tënd sesa të ikësh dikon tjetër për të luajtur. Kam informacion se drejtuesit më të lartë të klubit Vllaznia ju kanë kontaktuar për të zhvilluar bisedime në lidhje me kontratin? Po, është e vërtetë, besoj që të bëhet më e mirë dhe shpresoj në fund të kemi një përfundim. Dhe ju me dëshirë do të vazhdoni të luani për Vllaznin, nëse jeni edhe me dakordsinë e pikave të kontratës. Patjetër, do lexohet kontrata dhe besoj që do jemi kënaqur me këtë. Ndërkohë Antonio Delaj vazhdon edhe studimet në vitin e parë të Universitetit Doç Gurakuçi në degën e sportit apo jo? Po, po, patjetër. Ska duket se në të ardhmen do të kemi edhe një futbollist cilësor, një golar shënues, por edhe një mësues të edukimit fizik, një kuadër të edukimit fizik. Po, po. Dhe zgjedhja ime për fizikulturën ishte thjesht nga që unë jam marrë me sport qysh i vogël dhe besoj që kjo është rruga ime, vetëm sporti. Në mbyllje do të ishte me interes edhe ndonjë mesazh për moshatarët tuaj, të cilët e dashurojnë futbollin dhe duan të jenë pranë ekipit. Për moshatarët e mi dhe ata që do t'i ofrohet kontrata, unë besoj që më mirë është bëhet kontrata këtu,
se sa të ikësh të luzë dikon tjetër. Antonio Deli, edhe një herë urime për tripletën, për tre gola që i keni shënuar Tiranës e ditë me parë dhe suksese në vazhdimësi. Faleminderit gjatë suksesave të tjera.